Teleferikat normal duhen me funksionu pej 9-ve, deri në 3:30, 4 koha mirë. Këta penalin 3, pa nevoj, ditë, koha mirë, për shka me nalë 3. Kuro koha keqe, është keqe, po koha mirë, didhi, 3 nalin. Ja ka njës problemi mu normalizu, që s'bën heq. I kam thonë qytetarëve, skiatorëve që ditëve të punës e lojnë deri në 3, ditëve të vikendit deri në 3:30. I njëjti terë bjenë në vikend, i njëjti terë bjenë në ditë të punës. Nuk e pas në ndëgju që të argument personalisht drejt me tregu. Se ki ndëgju se ti je mbikëqyrë si tyne, ty s'ta thojnë, ja thojnë mështerive. Po edhe në qoftë se ja u thojnë mështerive, nuk është qëndrim zyrtar. Qëndrimi zyrtar është që teleferiku duhet me funksionu në mënyrë të sigurt. Në qoftë se punëtor ose operator të teleferiku konsiderojnë që teleferiku duhet me ndalë në ora 3, unë nuk më thonë që duhet me punu deri në 3:30.